Mi mbrëma përsëri unë dhe përsëri për të ndarë me ju disa të dhëna dhe disa shqetësime lidhur me platformën e bashkëvejësjes, kanalin e urgjensës, Shqipëria që duon .al. Shqetësime të cilat indajmë bashkarisht duke u munduar të komunikojmë sa më shumë dhe të kuptojmë dhe të mirë kuptohemi sa më shumë që tjetër mundur një situatë që nuk është e lehtë, përkundrazi është shumë e vështirë, po ku, siç po e shikoni, të dhënat nga terreni i luftës po na japin të drejtë të gjithëve ne, të gjithëve që po rezistojmë dhe po i nështrohemi masave shtrënguese. Kjo është pak po është sigurt. Ashtu si kundër, është pak po është sigurt që procesi i komunikimit këtu përmes platformës ka sjell në një ndërveprim shumë intensiv dhe faktikisht nga momenti që shkaku kanali i urgjencës kemi komunikuar me 16.172 persona falë një skuadre mbi 200 persona që ndjekin çdo kërkes, ankes, shqetësim, sinjal që ju çoni në këtë platformë. Prandaj, nëse keni çuar sinjalin dhe akoma nuk jeni telefonuar, pak durim dhe në harë kur e 24 orëve, mbase edhe pak më shumë se kaq në ndonjë rast, ju do të merë një telefon dhe çështja juaj do të trajtohet në shumë vëmendje dhe çdo problem që ju ngrihni me drejt do të zgjidhet. 16.172 telefonata janë një volum i madh ndërveprimi dhe komunikimi. Dhe unë kam këtu faktikisht me vete një pjesë të vogël të gjitha rasteve të panumërta që kemi zgjidhur, që nga rastet kur ju kërkoni asistencë, sepse dikush, si që është një zonjë nga Berati, Valentina Duraci, kërkon ndihmë pasi jeton vetëm, fëmijët kanë emigracion, apo keni një rast të dikujt në shtëpinë tuaj që ka nevojë për një rekomandim mjekësor, për një vizitë të shpejtë mjekësore, si që është rasti i Hamza Sulovarit për bijën e ti, 18 vjeçare, apo kur rasti e sjellë që të ketë një nevojë për një ndihmë direkte, ushqimore, në kushtet vështira, si që rasti i kujtim martës në bashkine Prenjasit, apo rasti i Nevit Dashballës në zonën e Librazhit. Janë të panumërta rastet, unë po i sjell thjesht për të thënë se çfarë spektri mbulojmë dhe cilat janë çështjet në këtë spektër që ne ndjekim vimësisht. Një rast konkret i një zonje, zonjës Adriola Marku nga Tirana, për pagesën e barlindjes para një muaj që s'kishte kaluar ende në bank, duke qenë me fëmijë të vogël, ajo kishte domosdoshme, procedura përfundoi dhe brenda ditës u dha edhe shpërblimi, si dhe pagesa e barlindjes në shumën 1.486.000 lekë të vjetra. Pastaj vazhdojmë me Muslim Metollarin, i cili kishte merakun e marrjes pensionit në shtëpi dhe pensioni i shkoi në shtëpi. Njëkohësisht janë shumë të rastet për nevojë për lëvizje, janë mundësuar vimësisht rastet e plotësimit të kësaj nevoje dhe
njëkohësisht kemi trajtuar disa raste të bonusit të qeras të prambetura për arsye burokratike në nivele bashkiake. Shërbim mjekësor, po kështu edhe raste edhe më specifike, si për shembull raste të çuarjes medikamenteve në shtëpi për një zonjë nga Gjirokastra, nga Jeta Beca, e cila në Tepelen, faktikisht në qarkun e Gjirokastrës, e cila kishte nevoj për një medikament të cilin e sillte më parë nga jashtë. Zoti Gjovalin Kaceli në Lezhë, mjek veterinerë, ngritë shqetësimin lidhje me rëndësinë e lëvizjes së mjekut veterinerë si një gjë shumë e rëndësishme për gjithë dhe kështu në ndimoj që të zgjidhim rastin e 15 veterinerëve tjerë që operojnë në atë qarkë, si dhe të shikojmë edhe në qarkët tjera tani nëse ka veterinerë që ka nevoj të marrin lejen e lëvizjes dhe nuk e kanë marrë ende. Rast tjetër, rasti i Zoti Luan Dogu nga Mati, bashkëshortja Fatmira, që merr mjekime të hematologjisë, kërkonte të trajtohej me medikamente të rimbursueshme dhe faktikisht çështja u zgjidh. U ndihmua procesin e dokumentacionit për të marrë medikamente të rimbursueshme. Një qytetar tjetër, Remzi Vargu nga Burqiza, për shqetësoi për motrën e tij, që kishte kryer një ndërhyrje dhe kishte një shqetësim, me njëherë rasti u trajtua në shërbimin spitalor dhe i ofrua ndihma e nevojshme pacientes. Një qytetar në moshë të thyer që jeton vetëm me bashkëshortin, kërkoi ndihmë dhe me njëherë u caktua punonjësi i përkatës që do t'i gjendë pranë kësaj familje në qarkun e Shkodrës, në bashkinë Shkodër, po këshu në Korçë, një zonjë vetme, zonja Sheriban Kolonata, është e asistuar nga bashkia e Korçës, në qarkun e Kuksit, zonja Elvana Hoxha, është asistuar me familjen e saj në bashkia e Kuksit, dhe kështu me radhë. Pra, mos ju lofë, këto janë rastet dhe më lejoni të ju kërkoj ndjesë gjithë atyre që kanë pas probleme me aplikimin në e-Albania. Ka qenë një problem i lidhur me koordinimin dhe funksionimin e sistemit me kompanitë celulare dhe kështu jo pak për jush kanë hasur vështirësi e për këtë arsye sot dhe nesër policia e shtetit është e vetëdijshme që duhet të jetë sa më sensibilizuese, sa më mirë kuptuese dhe të mos aktivizoj me njëherë sankcionet, duke pasur parasysh edhe që në tërsi masat po respektohen më së miri dhe ata pak të pabindur, ata pak të padijushëm, ata pak të papërgjeshëm, sido qoftë janë problem, sepse çdo kush mund të sjellë me vete një problem të madh, por nuk e hedhin dot poshtë gjithë të përpjekjet e jashtëzakonshme të gjithëve bashkë që po bëjmë dita ditës. Le të fillojmë me disa telefonata. Alo. Lavdrim, Edi jam, Edi Rama, të përshëndes. Si e ka dohë, mirë, mirë, shive shkruj. Ke lënë një shënim të tek platforma? Po. Për arsye shëndetësore? Po. Qa problemi ke? Kam mamja dy ditë, është një rritë të tensione.
Ka dy dy, dhe deshe me që me një klinikë, këtë spitali, këtë këndër detali, që kështë t'i bëshë një vizit. Pa tjetër, nesër dhe zgjidhim, dakord? Regu, të shkuar e mamit dhe të kaloni mirë dhe mos luj nga shpia kotë, lutëm. Jo, jo, falënderit. Se vazhdojnë lufta shku, dhe du të qëjmë dhe në fund. Përshëndetje. Edhe falënderit, poshë. Alo? Adriatik, mi mbroma, Edi jam, si e? Mi mbroma, zëtë kriministë, si e? Unë shive shkruj, ty mirë të kam? Mirë. Familia mirë? Mirë, mirë. Ke një shqetsim këtu, ke lënë një shënim të platforma Arsia Lëvizia? Kam lënë një shqetsim, kam vajzën në shkollë në Turqi. Po. Dhe, me thonë të drejtën të prendëm, ja kemi presi bilet, vajzës, po sot i ka dhe për nesër me ardhë në Shqipëri, po sot janë anullu fluturimet, nuk i ti ndoshta jenë dini për këtë problem, a si mundet me i prukë të afnija, që se keni mundësi, është me da mundësive i keni ju ata, po që duha. Shqetësimi është i madhë dhe i përbashkët, por besoj e kuptojmë gjithë që tashi kjo është luftë, kufit janë mbyllë, lëvizje s'ka dhe kështu që thjesht dhe vetëm duhet rezistojmë dhe duhet bëjmë çmos që gjërat kalojnë sa më shpejt dhe sa më mirë. Po, inshallah. Më vjen shumë keq që nuk ndihmojmë dot për këtë dhe të përshëndes. T'jeni mirë, t'fale vajzës edhe shpesoj shumë që t'ja kalojmë bashkë sa më shpesë. Po pa tjetë, edhe t'i pun të marë, ishava. Shumë falinderit, një gujem. Gjithë mira, gjithë mira. Fala. Perlat, Edi jam, Edi Rama, si e? Shpi. Jo, në shpi shqyrë dhe në shpi do jesh, po si e, mirë? Mirë, falemderit. Ke lënë një shënim të platforma e bashkëqeverisjes për arsye ekonomike, qa problemi ke, si mund ndihmojmë ne? Të shi, si familjar, që jam vetë i katër, unë kam dhati 15 vjetë, më shumë kam punuar privatisht, gjera shumë, nuk kam pasë asikurasyon e ndihmë, shka me qesën dhe zbohuar puna, po pasin e ndihmë. Ti është ekonomike që mund të nëndimoni brenda mundësive. Jene, ku jenë Durrës, në cilën zonë? Unë të lagjë 18 të fabrike makaronave. Në qytetë? Po. Jeni në shpintuaj, apo jeni në këto shpit me qëra nga të mërëni? Unë me qëra, ja, po nuk kam pas në i kontrat me këto, kam gati 20 vjetë që ku kam arë 100 vjetë. A, i atjes, nga të mërëni s'keni pas problem shqyqyrë? Jo, në parat parë fabrikat nuk keni pas probleme. Mirë Perlat, do interesohemi edhe do bëjmë qatë mundemi. Të përshëndes... Falemderit, gjitha shërurime dhe ju njëtë mjetë, falemderit. Alo. Përshëndetje, Edi jam unë, më mbroma. Falënderit, si e zotë kryeministë? Mirë, Gjanë, si e di? Zotë i tu dhe zotë i madhë.
Faleminderit. Dorim, dorim, dorim. Të gjithë bashkë. Unë jam nga Kruja, du me tage, kam punu në përmje në spital në Krujës. Po. Edhe kam kalu i në sartë. Tashi, para një dy javë, shkallohë një paralizë të kam dhe isha në spital nëmër 5. Edhe më kanë, i latët, nga që kam është më binga të Italia fmitë. Mi po më kanë, ka 20 vjetë, ka 20 vjetë, ka 20 ditë që i kanë postu, edhe akoma nuk më kanë nërë, vetë një latë që këtu në Shqipëri nuk gjendët. Do interesohemi dhe dhe gjendë pa tjetër. Edhe kanë bërë trutëm dhe i gjohë, kanë nështu një lekë tjetër, bërë 8-10 lekë, mujtë. Unë jam me rimbullësim për 10 mujtë. Lume, do interesohemi dhe dhe zgjidhim me pa tjetër. Po këtë dytën. Po pra, të thash, e kam shënu këtu, ilaçet e çunave dhe ilaçi tjetër, janë dy. Dakor, tësa e prodhim gjaku, shumë faleminderit. Po pra, prodhim gjaku. Do ta zgjidhim vetëm mos më luaj nga shtëpia, mos e lej burrin me dalin nga shtëpia. Këtë kaq kërkoj. Deri di që ndan nga spitali, kem rregull do vinë të mirë, di son pa vjen, po nuk jam mirë. Mos më lej burrin dalin nga shtëpia, kaq. Po qafoj. Hajde. Pasi kanë ardhur rrinat, do ta zgjidhim. Do të sjellim në shtëpi. Se dhe 3 ditë kam një latë, që s'po shumë për nëndërë, tu i zodi duhet në një. Nesër po të themë më qatë 3 ditë, nesër do t'i sjedhim në shpi. A të pak zëti, falem nejë shumë. Ajde. Ma bo Allah këtë kina mërzit, jo, ta që mu t'a që. Nuk mërzim këllajon, se jam i gjatë, sa t'arri mërzia dhe i lartë. Ja një i gjatë, s'ka gajlë, s'ka problem. Ajde, përshnes. Ma mi ma kanë gjithë dhe, Alo, mi mbrëma, po? Edi Amun, Edi Rama, si e? Po, mësosh. Ke lën një, a je pashë Osman Lariti? Jam i Biri. I Biri, po atëre baba i ka lën një shënim tuk e platforma e bashkërisjes për arsye familjare. Diti gjës, apo smerështi me këto problemet e familjes? Për momentin, për shumë, gjëja që dhe nga intereson dhe më shumë është pjesa e mjekimeve, se ne jemi të tre, unë me insulina dhe prindrit marrin ilaçe. Dakord, nesër, do të marrin direkt nesër, se kemi ne, aty adresën gjitha si janë aty, nesër dhe nesër do zgjidhim problemin. Mirë vla, vetëm, mos di nga shpia, ti qaj e studentje? Jo. Si e student? Po qaj e? Jo. Sa vjeqe? Një kolë fejmë që 35. A, oke, mirë. Për qafime, fala, shëndet edhe forca me durim do të akalojmë gjithë bashkë të punë. Së kemi rrugë tjede. Gjithashtu, gjithashtu. Pronto, Edi jam, Edi Rama, si e? Ti, Edi Rama? Po, a i duhet jem, ke lën një, dje Fatmir Idriza, apo jo? Po. Ke lën një shënim të platforma e bashkëqeverisjes, ke një halë shëndetësor, një arsye shëndetësore, që problemi ka? Po, më kam problem gruan. Ke problem gruan? Po. Po pse?
Nga më bëmë 10 moti? Si? Dua, nga pëmë 10, jam fare i të orientuar. Unë jam Edi Rama, po të marrë në telefon, po të flasë nga telefoni, tani ti do të dishtë dhe në qarë vëndi jam i ullur, jam në zyrë, dhe po të marrë, sepse ke lënë një shënim arsye shëndetësore, Fatmir Idrizaj, Bashkia Fierë. Telefoni, ti e Fatmiri, tani ke arsye shëndetësore, apo ke problem gruan, se s'po të kuptoj. Unë u puf për shlargu, kushdo që është ju, u puf fort për shlargu. Na puf. Kam operuar grua në muaj në ndorë, i kam bërë koronare, lartë në Tiranë, dhe që atëre dhe në sot ajo është me indifekt shumë të mafë. Ka një entje të papa në vëzë të kofshës, dhe i ka marrë entje komplet kofshë, komplet kema, deri në fund dhe nuk të vizë do të kam në falë. Nesër, jam pa para. Nesër në mëngjes do vinë mjekët në shtëpi. Mos lëvizni nga shtëpia, do vinë mjekët në shtëpi, do ta shikojnë edhe të shikojmë çfarë do bëjmë. Dakord? U përqafoj dhe u puf, po nuk më fat se s'ma merr mendja që je edhi. Na mbytëm me të puthura, po ti hap televizorin e më shef në televizorin qofse nuk më beson. Po do të ndija dritë e pa që jetë në gjatë për Shqipërinë. Ajde, të keshi, të keti në gjatë grua e njerë, ta marë, ta dish, se pa grua në disi bëhesht tja, po jo. Edhe ti bashkë me të, fëmi keni fëmi? Qo shëndëruar? Fëmi keni? Po. Ti urojnë dhe fëmijët, me shëndet, edhe forca, do të kalujmë të gjë, bashkë. Nesër, mjekët vinë në shpia tje. Se jam i veçan për të janë. Ajde, të përqafoj. Falem dhe. Për shëndetje, Zamira, Edi Rama jam, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si e, mirë? Shumë mirë. Oh, sa më gëzove. Po ke lënë një shënim këtu që ke një arsye familjare, qarë problemi ke, si mund të ndihmoj në? Po qarë është shkruar atje, të lutem? Arsye familjare. Zamira më hilli nga Bashkia Gjirokastër. E ke shkruar ti? Që duhet të marr leje. Apo e ka shkruar dikush tjetër? Kush e ka shkruar? Po e ka shkruar djali? Po, e di, unë duhet të marr leje për të dalë se kam mamin të moshuar, është 86 vjeç, është vetëm, po. Dhe kam nga palati në palat. Po, leje mund të dalë është nga palati në palat, se që problemi ka? Ose për shumë për të vajtu, për t'i psonicur, për këtë, jo se kam problem tjetër. Po, ke kohë në dispozicion të dalësh edhe ta bësh këtë punë, pse? Kush të pegon? Alo. Për këtë, për lejen, jo për gjë tjetër. Do marrë kryetarin e bashkisë të majtë të sqaroj. Leja me një autorizim shumë të thjeshtë, edhe e kanë dispozicion, megjithatë do të marrë kryetarin e bashkisë do të sqaroj, edhe do ta zgjidhim këtë punë. Nuk do lëm. Shiko, po të them diçka, shumë faleminderit dhe më bëhet qefi që ju përgjigjesh të gjithë njerëzve. Të gjithëve jo se nuk mundem, un kam gjithë ta njerëz ju përgjigjem. Respekt dhe për ty, të përshëndes, për qafime, edhe të fala shumë nënës, edhe thuaj mos dali nga shtëpia, se do ta kalojmë bashkë të punë. Ju dhe edhe familjes tuaj, shumë faleminderit. Përshëndetje, Gjan. Mirupafshim. Leonard, mi mbroma, Edi jam, si e? Alo, mi mbroma. Të përshëndes, ke lën një shënim këtu të platforma bashkëqeverisjes, dua të denoncoj. Qëfar do të denoncosh? Po, është edhe një tokë me qira. Tokë me qira? Tokë është ime,
Ka për to kostime. Kush e ka marrë me... E shtok pyjore. Kush e ka dhenë me qëra? E ka dhenë atat bashkif, tura bajgurore. E ka dhenë para to kostime. Po është toka jote kjo që është dhenë me qëra, po së shë jotja? Ajo është toku... Eshe shtetit, po para tokës time, eshe anë lumi, edhe e kam kërkuar të bashkia, atë e kushe dita e. A ti ke halë ta marrësh për vete, pse e kanë marrë tjere dhe ke fjarën? Po, po. Dakor, dhe kuptova, do interesohemi dhe do të themi përgjigje. Mirë dashur? Edi. Po i dashur. Edi të kam respekt të ti shumë për ty unë. Të falenderoj. Po, ato letra janë berë gjinkohën me Adita Sali Berishës. Aman të një të lutëm se bolle kemi koronavirusin, mos në fut të shi emra tjerë këtu, të lutëm. Po, mirë, mirë. Hajde, të përqafoj edhe të mejemi me koronë. Shumë se do të gjithë këtë alë të matë që kam. Do interesohemi dhe do të marrësh përgjigje, këtë di unë. Pastaj të takon së takon nuk e vendosun. Mirë vlajim. Shumë falim dhe. Përshëndes. Shumë falim dhe. Jemi shumë nderuat. Përshëndes. Zonja Kalleshi, kështu që po e lëmë me kaq telefonata. Telefonatat janë për t'ju sensibilizuar. Unë bëj një numër shumë të reduktuar telefonatash në funksion të këti sensibilizimi dhe jam këtu për sëri për të promovuar kanalin e urgjensës Shqipëria që duam pik.al, një kanal urgjense këtu për arsye shëndetësore, për arsye familjare, për arsye ekonomike, për arsye lëvizje, arsye tjetër, apo për denoncime, dhe për të thënë durim, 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 ne po bëjmë maksimumin, janë më shumë se 200 persona që fillojnë ditën me telefon dhe mbarojnë me telefon dorë për të komunikuar me ju, dhe do t'ju vim nga pas për t'ju zgjidhur çdo hallë të zgjidhshëm dhe të mundshëm. Nga ana tjetër dhe njëherë për çështjen e lëvizjes, ndjes për ata që kanë pasur probleme me aplikacionin online, por tani gjërat janë vënë në vi dhe duhet pak durim, kini parasysh që nga kërkesat madhe ka pasur në gjithë të ditë dhe në gjitha këto lloj gjëra të reja për ne që jemi detyruar të vëmë lëvizje me shumë shpejtësi në kushtet e luftës. Dhe sidoqoftë, si sot, si nesër, policia e shtetit do të jetë fleksibël dhe do të ndimoj për sensibilizimin, për mirë kuptimin, pa filluar me njëherë me sankcionet. Duke pasur parasysh se shumë kush me drejt më thot që e pati të vështirë të bënte aplikacionin, të fusë aplikacionin kundër të bënte mandatorizimin. Dhe ndërkohë, është këtu është numri i pafundëm i qytetarëve të kontaktuar, një pjesë të vogël kam marrun dhe për të dhënë disa sqarime. Janë kontaktet marra nga skuadra jonë për arsye lëvizje, dritani nga Elbasani, dritani Leksi, nga Elbasani, ka nevojë për autorizim për makinën, pasi duhet të shkojë e pasere të prindrit e ti të moshuar, Dorian Sina nga Prenjasi, ka problem për medikamentet e të jëmës, Islam Basha nga Elbasani ka 11 persona në familje dhe kërkon ndim me qëfar të mundemi dhe pa tjetër me qëfar të mundemi do t'i avim ndimën. Desada Hamza nga bashkia Kuksit edhe Desada ka një problem sepse nuk kanë makinë për të tërhequr ndimën ekonomike, bashkia do të sjell në shtëpi ndimën ekonomike dhe do të qëndroj afër. Elida Shurbi nga bashkia Asit, një medikament për djalin e vogël, nuk u thon do të në Tiranë, do të asjellë medikamentin në shtëpi.
Elerti Azo, nga bashkia Shkodrës, jeton në një shtëpi me qira, ka një fëmijë të smursh, të dilën e fizioterapist, në një logopedist, kërkon se mund të ndihmon nga shërbisi social me logoped apo fizioterapist, do bëjmë çmos, po komunikohet me strukturat përkatëse nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të gjejmë patjetër një zgjidhje. Shaqja Ndoja nga Shkodra ndihmë për pampers për fëmijët, patjetër, jo vetëm pampers, por edhe çfarë të mundeni tjetër do ta japim si ndihmë një familje me 6 persona, edhe ndihmë ushqimore me siguri është nevoja. Panajot Baci nga Pogradeci kërkojnë medikamente dhe pa tjetër një antar i familjes është i paralizuar, do të ndihmojmë. Alida Gupe nga Devolli kërkojnë shtyrja fati për kësë dhe kredive, pa tjetër edhe kjo do të kryet. Po i rrim në kokë çështjes kësaj të kreditive, prandaj kush ka një problem me kësaj të kreditive duhet na shkruaj, sepse me sa konstatojmë jo gjithmonë dhe jo për gjithë bankat bëjnë gjën e duhur, por duhet të rezistojmë bashkarisht, sepse në këto kushte kemi koronën armikun e madh dhe të padukshëm, po kemi edhe këto pengesat e panumërta të një situate ku të gjithë po mundohen të adaptohen dhe ku nuk mund të pretendohet maksimumi i mundshëm asnjëherë, por duhet dhënë maksimum i mundshëm që të mund të kapërcejmë pengesat. Liri e Valla nga bashkia Kruj, qytetarja është banorë e fshatit Thuman, e ka prekur tërmeti, jetoj në Kamës, nuk mund të shkojmë në Kruj për bërë inovimin dokumentave që nevojit për kempin, dhe do të japim djalit autorizimin për të lëvizur në mënyrë që të marë atë që i takon. Djali ka planifikuar edhe lindjen në spitalin e Durrësit të Nusë Shtatzan, pa tjetër makinën dhe çfarë do që tjetë nevoja nga ana jonë. Ervina Troplini nga Durrësi, nëna e divorcuar, me një fëmijë të smur, e cila punonte në fasoneri që u mbyll nga situata dhe ka frikë mos i paguajë rrogën, do t'i trajtojmë të gjitha këto raste, jemi duke u marrë me këtë pjesë të njerëzve që janë në kompani dhe që kanë probleme të humbjes së vendit punës apo të mos pagimit për punën. Zoti Ramazan Bicari nga Durrësi, dy pensionistë jetojnë vetëm dhe ka nevojë për ndihmë medikamente sepse ilaçet sigurojnë ndaj shtetit. Sigurisht që po. Do t'a japim ndihmën, i lutem, mos urroni ta shkruani, keni besim, bëni durim, ne nuk ju harrojmë, nuk i lëmë vetëm. Me thënë drejtën, po bëjmë gjithçka mundemi, copash, po bëhemi dhe do të bëhemi, por na e bëni halal edhe mangësi, edhe dobësi, edhe tmeta, edhe një gabim që mund të bëjmë rrugës, por edhe nëse bëjmë gabime, janë gabime që nuk nisen nga asnjë vetdije apo aq më pak indiferenca, qëllim keqe, por janë gabime të një vorbulle të madhe gjëra që duhet trajtojmë dhe duhet zgjidhim sa më shumë brenda një kohë shumë shkurtër. Pra edhe herë tjetër, kjo është platforma, ky është kanali i urgjencës, shënoj shumë e thjeshtë, futeni, vini shenjtë arsye, lini numrin tuaj telefonit dhe ndërkohë rezistencë, rezistencë, rezistencë. Po eci relativisht mirë, sepse e mira do të ishte mos kishim fare as të infektuar, as humbje jetësh, po kjo është diçka që do të ndodhte vetëm në një botë ideale, kjo është luftë, luftë pa viktima, luftë pa plag, nuk ka. Ajo që ne do të bëjmë është që të kemi sa më pak nga të dyja, duke ulur ato që mund të ishin shifrat katastrofike në rast se nuk do merrnim masa, në rast se nuk do të rezistonim, në rast se nuk do të vetëdijsoheshim dhe do mbledhim mendjen që kjo është luftë për ekzistencë, për ekzistencë, duhet të ekzistojmë në mënyrë që nesër të ringrihemi dhe të ecim përpara. Përsëri, lani duart sa më shpesh, unë nuk do ndaloj të zbëri këtë deri në fund.
Pa tjetër mbani dytarët hapur sa më shumë dhe se ka qenë pak ftohtë këto ditë, po shpresoj të përmirësohet dhe koha ta bëj këtë më të mundur, qarkullimi i arit ka një vlerë të jashtëzakonshme. Sigurisht që shmangni daljet me çdo kusht kur janë jo imediate dhe jo për çështje të domosdoshme dhe po të shtit ose kollitur, e dini vetë.